Tregtia globale ndihmohet nga avancimet digjitale, si inteligjenca artificiale, tregtia elektronike dhe përkthimi kompjuterik. Sipas ekonomistëve, këto ulin kostot dhe ndihmojnë në veçantë eksportuesit në vendet e vogla dhe të reja, si dhe kompanitë me më pak mbështetje financiare. Serverat e mëdhenj kompjuterik të lidhur me njëri tjetrin në vende të ndryshme mundsojnë transaksione të sigurta dhe shkëmbim të dhënash në një rrjet të mbiquajtur blockchain. Këto sisteme të ndërthurura u ofrojnë garanci klientëve të mundshëm se një kompani e re do të prodhojë mallrat e premtuara. Everybody knows what or who Volkswagen is, or Toyota, or IBM, but nobody knows. Të gjithë i njohim kompanitë si Volkswagen, Toyota apo IBM, por askush nuk e di nëse një kompani e vogël përfaqëson një biznes legjitim, a kanë kohë në treg, a janë legjitime. Këtyre pyetjeve u përgjigjet blockchain. Those questions blockchains would answer. Një tjetër zhvillim digital, printimi tridimensional, mund të çojë në zvendësimin e fabrikave nga pajisje që printojnë objekte dhe jo vetëm më fjalë në letër. Në ekonomitë në zhvillim, printimi 3D mund të ulë vendet e punës me paga të ulta dhe që kërkojnë aftësi të pakta. Mendoj se do të reduktonte më tej avantazhin që kanë vendet në zhvillim për shkak të kostos së ulët të krahut të punës. Zonat rurale në vendet në zhvillim kanë nivelin më të ulët të qasjes në internet. Vetëm gjysma e popullsisë së botës ka qasje në internet. Zoti Meltzer thot se për të arritur progres serioz, nevojiten rrjete kablore dhe celulare të shpejtësisë së lartë. Essentially internet plans that are affordable is going to be part. Tarifa internetit të përballueshme janë pjesë domosdoshme një pakete që do të ngrejë themelët e së ardhmes. Manufaktura ishte kyçi i rritjes së ekonomive të avancuara, por shumica e aktivitetit ekonomik i vendeve në zhvillim është vendosur nga prodhimi i mallrave drejt menaxhimit të ideve dhe informacionit në ekonominë e shërbimeve. Ekonomitë e përparuara kanë avantazh ndaj vendeve në zhvillim, pasi ato kanë më shumë punonjës të arsimuar dhe me aftësi të specializuara për sektorin e shërbimeve. Zhvendosja drejt ekonomisë së shërbimeve mund t'u vështirësojë vendeve në zhvillim kapërcimin e këtij hendeku. So you've already seen that start, I think. Ka filluar tashmë. Mendoj se revolucioni digjital do ta nxjisë më tej. Zoti Barfield mendon se politika mund të komplikojë më tej çështjet ekonomike, ndërsa udhëheqësit e vendeve në zhvillim do të gjenden mes dilemës për të dhënë lirinë e duhur kompanive të reja digjitale që do të zgjerojnë dhe nxisin rritjen ekonomike, si dhe tundimit për të përdorur teknologjinë digjitale për qëllime kontrolli social dhe politik.